Ditën e sot me punojnë si dhe stacionit elektrik dhe të pompimit në poqem kanë hyrë në ditën e tretë të greve së uris. 16 punëtor kërkojnë që të marrin pagat që si pas tyre kanë prej 27 muesh që nuk i marrin. Gjendja shëndetësore e grevistëve ka filluar të rëndohet për shkak të mungesës së ushqimit. Në ditën e tretë të grevës uris, 14 punonjës të në stacionit elektrik dhe të pompimit në Poçem në Mallakastër, dihen të braktisur nga shteti. Ata kërkojnë të marrin pagat e prapambetura për 27 muajsh derën nisjen e punës. Nuk kemi parë asnjë përfaqësues nga shteti as deputetin e zonës. Po të ishte për vota do të kishin ardhur me vrap. Ku i kishim, ku si kishim, edhe pleqt na kërkonin për votën, por tani askush nuk ka ardhur. Vetëm një sekretar i prefektit, as prefekti jo. Nuk e kemi parë këtu shtetin fare. Punojnësit e në stacionit elektrik dhe ati të pompimit në poqem kanë qënë nën varsi të uzinës së balshit, por nuk janë paguar për i gati 2 vitesh. Në total janë rreth 850 punonjës të uzinës që janë në protesta për pagat e prapambetura dhe rinisjen e punës në rafineri.